Faleminderit zonja drejtuese se Ancës, në fakt un fola një herë mora fjalën, më dha zoti Ruçi. Por jo, s'ka problem, po kisha vetëm një mendim. Shikoj, ne jemi shqiptar. Un me zotin Hyseni debatoj në politik. Un me zotin Hyseni debatoj në procedurë. Un me zotin Hyseni debatoj për mendime dhe ide se si ti vendosim radhën ide dhe mendimet në ligje. Ne nuk kemi nevojt na drejtoni gishtin. Gishti mori fund, zotrin. Na therët atere kur e kishit kohën, na pushkatuat, na trazuat zorët në përbark, na ekzekutuat, na internuat. Muaj që më shikoni këtu 4 vjeç, nuk e ditë që andjeni keqardje ju apo jo. Muaj që më shikoni këtu, që sot janë 57 vjeç, më kanë internuar kriminelet komunist në 67-ën 4 vjeç. Po mi më si mund një mjal këtë Hyseni 20 vjeç apo 25 sa mund jetë, mund të tund gishtin akoma pas 30 vitesh demokraci për të na thënë ne kush janë kolaboracionistët, po këtë po kërkojmë. Këtë po kërkojmë. Historia le të shkojë në vend. S'ka gjë, ne kemi qenë tradhtarët, e kam thënë edhe një herë këtë. Ne kemi qenë bashkëpunëtorët. Po ne na keni bërë pjesën më të përçmuar të këtij vendi, ne jemi bërë bajga nga ju, ne i kemi të gjitha zezat. Po mirë, po kërkojmë një histori për këtë vend. Dhe kur flitet për histori, le të dalë e vërteta, pastaj na tundni gishtin. Ju faleminderit. Po zot Hyseni? Faleminderit zonja drejtuese. Spari, fjalët e mia nuk mund t'i transformojnë apo t'i transmetojnë ndryshe askush. Unë bëra një dalim të qartë mes atyre që kanë vujtur si pasoj e bindjeve politike, e mendimin ndryshe, e vlerësimit ndryshe të ati regjimi, kanë vujtur qoftë në burje, qoftë në kampe dhe qoftë në jetën e përditshme. Qoftë për ata që nuk mundeshin të arsimoheshin për shkak të këti fakti, qoftë për ata që nuk mund të kishin një jetesë normale, një punësim normal për shkak të këti fakti, dhe aqë më tepër ata që vuajtën në përkampe dhe burgje internimi. Dhe thash që ne jo vetëm që duhet i njohim dhe duhet të regojmë respekt, por duhet edhe të reagojmë më shpejt për të mundësuar që ndaj këtyre të ketë dëm shpëblim të shoqërisë sonë. Dhe jemi ne socialistët që po e bëjmë thash ndryshe nga ata që vetëm flasin, kërkojnë të marrin vota dhe nuk reagojnë. Jemi ne që po i japim brezit të fundit atyre që jetojnë dëm shpëblimin fizik, këstet e fundit, kur kishin marrë vetëm një ose asë një këst. Kjo ishte diferenca. Nga ana tjetër, unë thash dhe nuk tregoj askënd këtu, këtu s'ka asnjë që ka qenë kolaboracionist, këtu ka vetëm përfaqësues të kolaboracionistëve, të cilët patjetër që ne u tregojmë që historia nuk bëhet nga humësit, që mund të ndodhesh në një moment në krahun e humësve të historisë, mund e rëndësishme është që të pranohet, sikurse dhe kolegë pranuan këtu që kanë qenë tradhtar dhe kanë qenë ka qenë shtresa e fundit të shoqërisë, por rëndësi ka që në demokraci të rikuperosh, të mbash qëndrimet e dura, të vish në kaun e dur të historisë edhe pse më vones. Kjo ishte thirrja ime dhe ishte thirrje dashamirëse ndaj kujdo. Faleminderit. Faleminderit zot Hyseni.